Faleminderit, gjithashtu kënaqësia është vërtet. Çu keni pas këtë ditë, po besoj shumë të ngarkuar apo jo? Shumë të vështirë. Sot është ajo dita finale. Shumë stres, shumë punë, shumë vërtet shumë dinamik, shumë temporitëm. Deri vonë mbrëm kemi punu, se dhe më thamë kemi pas jo shumë ditë kështu në dispozicion, aktori erdi pak me vonesë prej Zagrebit. Dhe hudesh që brenda këtyre 10-12 ditëve krejt gjitha ato që ka e këshim projektu me zonë dhe me ardhë deri te kjo nata finale që sante po e presim. Por që po përse që ka shku mirë, apo jo? Gjatë tyre provave që keni pas? Që kur premiera, si tush premiera, i arrin, si tush atë qëlimit, synimit, atëre krejt gjdo gjo që ka ndodhë për gjatë procesit punës, edhe është i njohur procesi punës në teatr, nuk është edhe i lehtë shumë. I kandshëm, është sigurisht që është i kandshëm, të sjell defasit momentit, batuta, pauza, gjëra kështu janë në proces të punës, ka ndonjëherë fërkime, ka ndonjëherë tensione. Ato 5 minutat e veta. Man, është gjithçka, është pjesë e lojës një që e ka dhe e trajton teatri vetë si vetje, si ide, si koncept. Për emocionet e premierës janë gjithmonë të mdhaja, sidomos le themi sot është një jemi në prag premiere, dhe si ndjeshti, si janë pritshmëritë tua? Po sigurisht që unë thashë që kam një lloj tensioni vetë vetes, sepse nuk e kishim komoditetin e mjaftueshëm kohor për si thosh për ta krijuar çatë sigurinë e mjaftueshme në relacion me shfaqjen edhe me relacion me publikun që do jenë sonte. Dhe mirë po, ne kemi provuar, e kemi jap maksimumin ton për gjatë këtyre ditëve që sonte të faktën ta japim atë idenë, konceptin dhe të japim si thosh ato mesazhet edhe ata çfarë është trajtuar për gjatë këtyre ditëve. Kështu që unë shpresoj shumë se aktori Leonard Hamitaj, që vjen nga Zagreb, është një aktor i Shqipërisë, nga Tirana, që ka studiu atje, por që jeton dhe vepron në Zagreb dhe ka si thosh produksionin dhe teatrin e tij që ka themeluar dhe të emërtuar mërgimtarin në Zagreb. Vërtet ka dhënë maksimumin e tij, ka punuar shumë dhe e kemi gjetë në procesin e sipër, e kemi gjetë atë modulin e bashkërendimit skenik, kështu që unë besoj shumë tek Nardi dhe them që do ja dalë ai sot në bashkërendim me gjithë ekipin e shfaqjes dhe me teatrin Faruk Begolli që na i hapi portat vërtet dhe na ofroi të gjitha mundësitë, sa të gjitha kapacitetet e ekipit, njerëz që punojnë këtu. Dhe vërtet tu jam mirë njësë atyre se vërtet mështi se kjo skenë ne do të kishim gërgja problem me arrit në këtë fazë, në këtë finale për kaq pak ditë që i kishim në disponim. Është edhe hapja sezoni, kështu që akoma më të e për punë duhet bërë për të, sepse fillimin barë, pastaj letemi përcakton në thojza se si do tjetë në vimësi. Dalemi pak të këshfaqja, pse torba dhe si është qëllohet në gjarja, paka shumë po i paralemërëm njërzit, jo gjitha detajet, kuptohet, por... Po, sigurisht, është një dramë politike, realisht, unë jam pak i orientuar në aspektin dramaturgjik ka kjo bota e përjetimeve tona për gjatë këtyre viteve, ose për gjatë dekadave të fundit, të them, prej viteve të 70-a dhe këtej, përndjekja e njerëzve të përndjekurit, burgosurit, këto lloj tortura që ka ndodhur në kohën e ish Jugoslavisë, po pastaj edhe këj trendi i ri që është kriju për këto 20 vite dhe në këtë vorbul gjendet këj personaj i cili vërtet në shtathe edhe mund t'ingloj vërtet komik, mund t'ingloj paka shumë edhe utopik, a i insiston që ta rikthej edhe njerë komunizmin për të parë ato defektet e përgjithshme që kanë ku kanë pasur zana filën që ka orë deri të prishet, deri të, si tush, deri të luftat masive, deri të dhunime, të këto gjërë. Ma është një dramë që prek në këto tema që vërtet akoma janë të pranishme në rajonin Balkanik, sidomos, janë të pagjeturit, janë këto element që e përfshin në përgjithsi rajonin Balkanik, përfshirë Kosovën veçanti, në relacion me luftën që ka ndodhë dhe pastaj është një form e një teatri absurd ku një personaj gjene në një rëthon të izoluar dhe në përmes një koloriti si të është qizme ushtarake provon që ta riktheje dhe njerë atë entuziasme e dikushën qëfar ka qenë në Jugoslavi. Për dikan mund t'i gloj nostalgji, për dikan mund t'i gloj
doan mund t'ja rikthej edhe një herë për jetimet. Emocione ndryshme nga pasur. Dhe pastaj është edhe kjo e tanishme që sipas këtij personazhi nuk është se ka lëvizur përveç se është izoluar vendi në relacion me Evropën, me botën, ndërsa dikur nuk ishte kështu sipas tij, sipas personazhit. Interesante në fakt e gjithë fabula e kësaj dhe duket se të mbërthen është një rikthim në histori, por po ashtu një lidhje me aktualitetin edhe duket interesante. Është dhe një mesazh kjo për këtë njerëzit tonë këtu, për drejtuesit e përgjithshëm. Sigurisht, vërtet godet. Vërtet godet në të gjitha nivelet e mundshme të shoqërisë kosovare në, por edhe të Shqipërisë dhe të rajonit në përgjithësi. Nuk ka këtë ndasi, nuk ka qëllim adekuat ose si thosh adapt për dikë, ose nuk i adresohet dikujt teatri, nuk e ka ndoshta edhe këtë mision. Unë të paktën nuk e trajtoj kështu dramaturgjin. Godet për çdo gjë që vërtet ata e pengon personazhin në këtë rast dhe kushdo qoftë në pushtet, ai godet që të gjithë. Domthon për të janë ata ai sipas ti projektimet e tij janë gjëra të cilat nuk mund ngjizet me to, domthon ato janë pengesë për të dhe ai provon që të dalin nga ky lloj izolimi. Kjo është logjika e kësaj drame, domthon është një format tërsisht brenda kornizave të absurdit, një dramë psikologjike me element komik, një karakter goxhe i punuar dhe goxhe i ndërtuar mirë nga Leonard Amite, dhe unë shpresoj që ai sot do të dalë mirë, dhe unë besoj që do ta mirëpres audienca, kemi shumë audiencë, ka pas shumë ka patur të rezervimet, interesimet, rezervime, kanë ftuar njerëz që janë të rëndësishëm për kulturën teatrore dhe për kulturën në përgjithësi. Dhe vërtet ne jemi me ethe se si do ta gjejmë këtë komunikim, sepse kemi goxha një tekst i rëndë, është goxha shumë dhe është vetëm një aktor, është format i teatrit monodramës, edhe pse nuk është monodramë, se të gjitha ato qizme, aktori, si thosh, personazhe, e gjejnë mënyrën e komunikimit, shëndrohen në persona, në njerëz, kështu që ai do ta gjej komunikimin e vetë me këtë qizme. Ushtarake, du t'i falenderoj forcat e sigurisë të Kosovës që na kanë dhënë dhe na kanë ndihmuar me çizme ushtarake dhe Agim Sopi, regjizori, na ka gjetë një pjesë çizmeve të vjetra të ish Jugosllavisë, sepse ai është regjizor dhe ka përdorë këto rekete. Kjo është magjia gjithë këtyre përgatitjeve, apo jo? Shkon gjithandej dhe pastaj i mbledh të gjitha bashkë në skenë. Si regjizor normalisht ke punuar fort për këtë shfaqje, po në qoftë se të vëmë në atë rolin, në atë psikologjinë e personazhit, ku je ti me fabulën? Është një nostalgji, një rikthim, një gjë që ka ikur dhe shqyrë që ka ikur, si e ndjen? Po dhe unë kam përjetu element caktuar të Jugosllavisë, domethënë unë kam jetu një pjesë tjetër në atë, kam qenë i ri, por me gjitha të majë menë shumë qka. Kam jetuar në Podujev, atje ka qenë një farë jetë që vërtet e ka pas një farë, një panoramë të vetë intriguës edhe interesante, koha Jugosllavisë, në duke që njerëzit e kanë pas një farë lirije pak më ndryshe se sa që e kanë tashtë. Ani demokracia është diçka që kushdo që punon, a e gjenë njërën në lëvizë, ata të cilët presin prej dikujt, ata pas taj zhgënjen edhe ngelen hapa shumë brapa. Kështu që ka element, nështë edhe prej, si që ta dhe dje aktori vetë, unë e gjej vetën time këtu, e shikoj vetën time këtu, sepse i ka kalu këto në përmes këti sistemi edhe në Tiranë, edhe në Zagreb atje ku jeton, dhe unë ka përjetimin nështë edhe prej me, nështë edhe kretë drejt për drejta, por mund të ketë pse jo, mund të ketë element caktuar, mund të ketë fotografi, imazhe, ose në një moment caktuar, por gjithësësi, kjo prek ma shumë në një brez të mjerëzve të persekutuar që kanë pas përjetime të randa në vitit 80, sidomos në demonstratat e vitit 81, por edhe më heret burgosjet, vrasjet, si thosh këto për ndjekjet, rënja, si thosh e kohës, kur ishte rënja e autonomisë Kosovës dhe pastaj marja pushtetit dhe për ndjekja mjerëzve nga vendi, kështu që këto element përfshihen brenda për brenda tematikës dhe fabulës si ideje për gjithshme. Po pse titullohet Torba? Qka në sjellë Torba në këtë rast? Ajo Torba që hapet edhe i sjellë gjitha këto kujtimet sërish? Gjithsesi, aja është logjika, aja është shëtit me një torbë gjatë gjithë jetës dhe i ka disa element caktuar që i ka aty brenda për brenda asaj torbë. Ne në po t'i kthehemi tash aspektit historik, edhe familja ime, edhe po familje tjera, edhe pleqtan, edhe partan gjithmonë
e kanë përmend torba, dhe në këtë kuptim, nështë e kam vendos emrin. Na kam mbetur kjo torba, kështu gjithë jetën në dorë. Është përmendur dhe sot përmendet si shprehje, si fjalë bukur, nështë që tingëllon. Dikush më thotë që është fjalë turke, torba, se pa viza, po hekim. Definitivisht. Mirë, torbën do na duhet ta shohim sot në orën 19 në këtë premierë. Ju falenderoj edhe juve, vërtet, edhe gjithë, vërtet, ata njerëz, kanarë, edhe aspekt, edhe televizioni ju shumë është interesuar. Është një besnik Arifi që ka qenë si koordinator e punëve dhe vërtet na ka ndihmuar shumë dhe duhet ta falenderoj se më ronë kam harru, por edhe të gjithë njerëz të tjerë që kanë punuar dhe kanë dhënë kontributin, specifikisht duhet ta falenderoj aktorin dhe duhet t'i uroj nëpërmes ekranit tuaj sonte që ta ketë impaktin më të mirë në relacion me audiencën dhe i mirëpresim kushdo që vjen. Nëse bëjmë do një gabim, si të shkemi në tekstin aktorin, nëse bëjmë shpesaj që bëjmë kafeja. Është dhe emocioni premierës, normalisht. Me afate kore kemi qenë rekord shumë shkurta. Pa tjetër. Dishoj që do shkoj gjithë shka mirë. Faleminderit shumë Nasar që ishim me ne. Kratësi. Me fatë për sot edhe urë që gjithë shka mirë, dhe jemi ati e kështë që të shohin se qëfar bëhet. Mirë. Do ndrëm tani totalisht tema, për jo pranverde dhe shkëmi një historie. Po, do shkëmi në material të cilin a e sjellë shoha, më pas këtemi.